Një studim i ri ka zbuluar se probiotikët ose kombinimi i probiotikëve dhe prebiotikëve ndihmon në zbutjen e simptomave të depresionit. Shpesh njerëzit e perceptojnë depresionin si një çrregullim emocional që ndikon vetëm tek humori dhe tek mendja. Kjo është pjesërisht e vërtetë sepse depresioni ka ndikim të fortë edhe tek shëndeti i organizmit. Ekspertët MNZ të kësaj fushe, të cilëve ju referohemi, shpjegojnë se depresioni përmban shumë aspekte fizike të dëmshme siç janë niveli i ulët i energjisë dhe drobitja e fortë. Në trajtimin e kësaj sëmundje, ekspertët rekomandojnë trajtimin e aspektit emocional, por dhe fizik të depresionit, sepse të dyja prekin fort cilësinë e jetës. Por çfarë janë probiotikët? Probiotikët janë baktere të mira të gjalla që jetojnë brenda sistemit tretës dhe ruajnë balancën e florës intestinale që prishet për arsye të caktuara, kryesisht fal stresit ose përdorimit të tepruar të antibiotikëve. Përjedhoi miliona njerëz janë të prekur nga një sër problemesh me tretjen. Probiotikët ndihmojnë për përmirësimin e tretjes, kundër patogjenëve të dëmshëm, pastrimin e organizmit nga toksinat, prodhimin e vitaminave dhe forcimin e imunitetit.